Protestat në Washington dhe në kufirin e Lituanis sodhen në vëmendje shtypjen e vazhdueshme të disidencës në Bielorusi, pas uljes së detyruar muajin e kaluar të avionit të linjës Ryanair, me qëllim arrestimin e blogerit Raman Pratasevich, një kritik i njohur i udhëheqësit autoritar Aleksandr Lukashenko. E emëruara për ambasadore amerikane në Bielorusi, u tha ligjvënësve amerikan të mërkurën se administrata e presidentit Biden po shqyrton vendosjen e sanksioneve të reja, krahas fondeve të shtuara për programet e asistencës. We have identified over $20 million in additional assistance. Kemi identifikuar mbi 20 milion dollar shtesë për të ofruar mbështetje emergjence për udhëheqësit e shoqërisë civile që janë shtrënguar të largohen nga Bielorusia, për të mbështetur zërin e njerëzve në Bielorusi, për të promovuar median e pavarur, për të dokumentuar shkeljet e të drejtave të njerëzit dhe për të ndihmuar ata që ndodhen brenda dhe jashtë Bielorusisë që të qëndrojnë të bashkuar, tha Julie Fisher, e emëruara për ambasadore në Bielorusi. Ndërsa presidenti Biden ndodhet në Evropë për takimin e G7-s dhe për një takim me mbështetjen e Lukashenkos, presidentin rus Vladimir Putin, ligjvënësit thonë se Shtetet e Bashkuara duhet të veprojnë me shpejtësi. We need to see a robust investigation. Duhet të kemi një hetim të thellë dhe një ndëshkim të përqendruar për rrëmbimin më 23 maj të avionit të kompanisë Ryanair. Një përgjigje e vakët do të dërgonte sinjalin e gabuar për autokratët në çdo cep të botës se mund të godasin disidentët pas një pasojë, tha senatori demokrat Bob Menendez. Abroad, go ahead, target it will. Udhëheqësa opozitare bieloruse Svetlana Tsikhanouskaya, duke dëshmuar në Kongres nëpërmjet telefonit, tha se Lukashenko po e shndron vendin në Korenë e Veriut të Evropës. The regime's only response has been violence. Përgjigja e vetme e regjimit ka qenë dhuna. 35.000 të arrestuar, 3.000 procese të motivuara politikisht, mijëra raste rrahjesh dhe torturash. Ka patur të paktën 10 të vdekur nga protestat, tha zonja Tsikhanouskaya. Lukashenko, i cili ka qenë në pushtet që nga vitin 1994, nënshkroi një ligj këtë javë që rrit dënimet me burg për protestuesit pa leje. Protestat kanë vazhduar që kur Lukashenko u rizgjodh në muajin gusht me një palë zgjedhje që u pa ngjërsisht si të manipuluara.